Plazhi i Italis në Lezhë është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara turistike gjatë sezoneve verore. Hapësirat e palimituara publike, pastërtia, shërbime dhe qësia janë disa nga arsyet përse pushuesit po i drejtohen gjithnjë më shumë këtij plazhi. Për pushuesit, Italia është një zgjedhje ideale për familjet e tyre, pasi edhe çmimet janë më së të përballueshme. Për çdo vit vim në plazhin e Italis. Deri tani nuk kena pas shqetësime, i pastër është, rana, deti është shumë i mirë, rana shumë e mirë, si që shifni edhe vetë, shumë mirë. Faleminderit. Ska gjë, përshëndetje. Me ujë, me gjitha, me që të thëmon, me dhe gjë është mërgulli, mërgulli dhe gjë. Mërgulli vetë një gjë që se më përqenë, për banjat publike do të kjetë. Vinë mile që i më përshëmë komëzarë, ka marë kabine, shkoj. Ata që vinë shumë mreja ditës, duhet një vend më të ketë. Në përgjithësi janë të mira. Në krahasim me vitin e kaluar është më mirë. Në qershor të kaluar nuk ka pas, po, ka më shumë. Në mënyrë të veçantë shtunash dhe dielash. Ditë Tirana shumë, palën me thënë që vinë dhe pjesa e Kosovës mjaftushëm. Nga një plazh kryesisht i virgjër, Italia është zbuluar vetëm kohët e fundit nga pushuesit të cilët gjatë fundjavave janë më mira. Mbi zotron qetësia. Lokalet kanë ushqime vendase, pushuesit mund të gjejnë qetësin dhe rehatin në plazh, sepse plazhi është mjaft i pastër. Strukturat akomoduese ekzistuese dhe lokalet apo baret janë të mjaftueshme dhe mjaft cilësore. Ndryshe nga shumë plazhet e tjera në vend, në Italë hapësirat publike janë të bollshme dhe ky bregdet është i shquar për sasinë e madhe të jodit dhe veti kurative.